Alon Murtezaj, profesori diplomacisë, na ndihmon për t'i bërë një analizë situatës dhe përpjekjeve diplomatike të Prishtinës zyrtare për të sankcionuar së pari Kosovën dhe më pas për të ardhmen e Kosovës edhe në dialog. Kënaqësi që jeni me ne, profesor Murtezaj, faleminderit për kohën. Faleminderit gjithashtu. Dua ta nis më njëherë me takimin më të fundit në Spanjë, ka patur përpjekje edhe nga shefi i diplomacisë Bashkimit Evropian, zoti Borrell, për të bërë bashkë, për të ulur në tryez dy presidentët, Kosovës dhe të Serbisë, por zonja Osmani ka refuzuar, ka qenë prerë fillimisht të vendosim sanksionen dhe Serbisë për atë se çfarë ndodhi në 24 shkurt në Banjsk të Zveçanit dhe më pas po, është rradha e dialogut. Një veprim i duhur, i matur nga ana e zonjës Osmani, ju si e vlerësoni, në pikpamje dhe në rrafsh diplomatik gjithnjë? Sa do që nuk është lehtë për të dhënë gjykim super të sakt në kur jemi në situatë të tillë dhe në një ambient të tillë ku presioni dhe insistimi diplomatik për të takuar palë që janë në situata konfliktuose gjithmonë është enorm. Mendoj se pozicioni i presidentes së Kosovës ishte pozicion korrekt dhe pozicion normal për secilin lider, lideresh shteti, sepse nuk është në rregull, nëse mund të them ashtu, që më njëherë pas një sulmi të tillë terrorist me përmasat e agresionit që ndodhi në territorin e Kosovës, të organizuar dhe sponsoruar nga qeveria destruktive e Serbisë, që të pretendojmë se nuk ka ndodhur asgjë dhe të kthehemi në një tavolinë normale të diskutimit. Profesor, ka një lloj reflektimi nga ana e presidentit Vučić, sepse e kemi përmendur përgjatë këtyre ditëve dhe pas intervistës së tij më të fundit për CNN dhe Kristina Amanpour, ka një qëndrim ndryshe, thon edhe ekspertë që e njohin edhe reagimin e tij pas, sidomos pas çdo takimi në Bruksel, ka një qëndrim ndryshe për popullin serb dhe ka një qëndrim ndryshe kur Vučić flet me ndërkombëtarët. I kujtoj zonjës Osmani se Serbia kur nuk ka kërkuar vendosjen e sankcioneve ndaj Kosovës, kështu që nuk është momenti as që Kosova ta kërkojë këtë për Serbinë. Shihni një lloj reflektimi, është një lloj mea culpa i Vučićit apo është ajo që e nisa fjalën? Ndryshe, një qëndrim ndryshe për ndërkombëtarët, një qëndrim ndryshe brenda Serbisë. Kjo është mënyra tipike e komunikimit të presidentit të Serbisë. Ai dëshiron që duke komunikuar mesazhe të ndryshme që nuk janë në linjë me njëra tjetrën të shkaktojnë një lloj konfuzioni para audiencave të ndryshme në mënyrë që të manipulojë me mirëbesimin eventualisht që mund të ndërtoj varësisht se me kënd është duke komunikuar. Megjithatë në fund të fundit ata që kanë përcjellur një kohë më të gjatë edhe historinë e Serbisë, po edhe historinë e vetë presidentit Vučić, e dinë që ai është një gënjeshtar klasik, nëse mund të them ashtu, dhe gjithmonë i shtrembëron informacionet varësisht se në çfarë audiencë, me çfarë audiencë përballet. Zonja Osmani e ka shfrytzuar këtë takim në Spanjë për të takuar edhe me liderët më të fuqishëm të Bashkimit Evropian, duke nisur nga presidenti Macron, sikurse më pas nga kancelari Scholz, nga kryeministri britanisë së madhe Rishi Sunak, po ashtu ka patur takime dhe ka folur në emër të Kosovës edhe kryeministri shqiptar Edi Rama, shqetësues edhe po e ndjek me shumë vëmendje nga afër situatën, në shprehur një ditë më parë për interesin e mediave. Te kush duhet të mbështetet ndërkombëtarisht Kosova dhe Shqipëria në emër të Kosovës në këtë rast, zoti Murtezaj? Po, situata është shumë e komplikuar, nuk është e thjeshtë. Megjithatë, ju referuat me të drejtë këtij eventi që është duke mbajtur në Granada të Spanjës, Komuniteti Politik Evropian si një organizëm dhe organizim i ri që po tentohet që të zhvillohet dhe të rritet në vitet e dekadat në vim dhe ndoshta pas sulmit të 24 shtatorit kjo është një ngjarje e mirë në mënyrë që presidentja e Kosovës të ketë mundësinë që sy me sy, kokë me kokë të bisedojë me liderët kryesorë evropian, pra të qeverive, po edhe nga institucionet e Bashkimit Evropian. Dhe si rezultat që t'ju ofrohen, komunikohen informatat e dorës së parë dhe të ju ofrohet e vërteta, sepse është tepër e rëndësishme që të ofrohen evidencë, prova dhe fakte nga toka dhe nga qielli të konfirmuara tani më që ky ishte një sulm terrorist i sponsoruar nga qeveria serbisë dhe në këtë
moment është shumë e rëndësishme që presidenti i Kosovës gjendet në atë ambient. Sa i takon komunikimit edhe të kryeministit të Shqipërisë, po Shqipërisë si shtet, është tepër e rëndësishme që të koordinohet ngushtë dhe të ketë qëndrime të njëjta me Kosovën, sepse nëse kemi ndonjëherë përplasje të qëndrimeve, atëherë kjo shkakton një konfuzion për palet të tjera evropiane. Dakord, një qëndrim nuk ka, apo konsultime paraprake nuk ka, megjithatë zoti Rama shpreh mbështetjen për Kosovën edhe duke kërkuar sanksione ndaj Serbisë në këtë rast. Vlerësohen edhe propozimet e Ramës her pas here duke nisur nga draft asociacioni dorëzuar në qershor në Berlin dhe në Paris, apo edhe përpjekja e javës së shkuar apo propozimi i javës së shkuar për qeverinë e Kosovës që të lejojë KFOR-in në veri të saj, pra her pas here përfshihet Rama edhe në diskutimet brenda Kosovës, ndonse nga qeveria e Prishtinës, kujtohet se Kurti ka fituar mbi 50% votave të popullit Kosovës, sot gëzon mbështetje edhe më të madhe dhe është i aftë që edhe draftet i hartoj vetë, edhe marrëdhënie diplomatike të ndërtoj vetë. Po, të fillojmë nga një parakusht esencial. Kosova është shtet i pavarur dhe sovran dhe ka qeveri vetë. Kjo është rregulli numër 1 i funksionimit në sistemin e marrëdhënieve ndërkombëtare. Pra është përgjegjëse për territorin, sovranitetin, popullatën të cilën e qeverisë. Po rregulli numër 2 është që një lider, një kryeminist i shtetit, në këtë rast po flasim për kryeministrin e Shqipërisë Rama, duhet të jetë paksa më i kujdesshëm kur bie fjala te propozimet e cila do të mund të kenë ndikime të jashtëzakonshme në zhvillime. Po zëm propozimi që KFOR-i ta merr nën kontroll gjithë territorin e Veriut, kjo është shumë problematike, sepse e kthen Kosovën në kohën para shpallës së pavarësisë. Do të mund të kuptohej që forca shtesë të KFOR-it të patrullojnë në zonën kufitare, e cila është plotësisht normale dhe e cila, si duket, tani më do të ndodhë, sepse NATO ka marrë vendim që të dërgojë trupa shtesë në Kosovë për këtë qëllim. Zotë Murtaza, edhe një pyetje të fundit, sepse do zhvendosemi edhe në komunikim të drejtë për drejtë me konferencën e përbashkët për shtyp në Ministerialin e Tiranës. Në Tiranë, sot Ivica Dačić dhe Donika Gërvalla nuk u bën pjesë, pak të në zotit Dačić, nuk u bë pjesë e një foto familjare. Nuk e dim se çfarë ka ndodhur në diskutimet me dyert mbyllura, pa praninë e kamerave, megjithatë Dačić nuk pranon të dalë në një foto me homologën e tij nga Kosova. Shenjë jo e mirë. Kjo vetëm është një rikonfirmim që qeveria aktuale e Serbisë përmes protagonistëve edhe presidentit dhe ministrit të jashtëm, të cilët kanë qenë aktorë të rëndësishëm të kohës së Miloševićit, ende nuk mund të ndryshojnë dhe të distancohen nga kaluara atyre. Kjo fotografi familjare nuk humb shumë nëse një person i tillë nuk shfaqet në një foto të tillë. Dakor, do të kemi mundësi